Në debatin e parë të kryetarit e komunës së Prizrenit, Ramadan Muja, organizuar sot me qytetarët e Prizrenit, ku morën pjesë shumë prizrenas, fillimisht para qytetarëve të Prizrenit ka referuar i pari i komunës, i cili ka renditur aktivitetet dhe disa nga projektet e realizuara nga drejtoritë e atyre siç janë nga drejtoria e shërbimeve publike, urbanizmit, shëndetësisë, pastaj arsimit dhe shumë të tjera. Ai ka premtuar para qytetarëve të Prizrenit se do të mundohet së shpejti të blejë aparaturën si formë kabine telefonike, ku pastaj qytetarët do të kenë mundësi të furnizohen me pajisjen e certifikatave, të cilat janë të shënuara në databazë. Në prag të 28 nëntorit, ditës së flamurit, ne këtu në hallin e shtëpisë së Barë kemi bërë ndarjen e 92 banesave për familje të dëshmorëve, për familje të invalidëve të luftës, edhe për familje skamnore, që s'kan kur mbi krye. Do të vazhdojmë edhe ma të tje, edhe 90 banesa të reja që jetë do t'i ndajnë. 30 veç janë në vendosjet kumit njëra, 30 njëna kum me 30 banesa, edhe 2 të tjera do të ndërtohen dhe do t'i prajisim edhe familje tjera të dëshmorëve me banesa, edhe familje të invalide që kanë nevojë, gjithashtu edhe një numër i madh i familjeve skamnore që kanë nevojë për kur mbi krye, ne do t'i prajisim me banesa. Do me thënë, është komuna e vetme në Republikën e Kosovës që ka ndarë kaq shumë banesa. Pas kryetarit edhe drejtorët Niazi Kryeviziu dhe Nexhat Çoçaj kanë referuar për angazhimet e drejtorive të tyre për KACE. Viti kalendarik 2015 për drejtorinë komunale të arsimit nuk ka filluar i mbarë sa i përket funksionimit të pagesave, për shkak se Kuvendi i Republikës së Kosovës në mbledhjen e 30 dhjetorit të vitit 2014 ka heqë pa të drejtë 60 mësimdhënës nga lista e pagave, duke i atribuar shkollave që kanë kaluar në menaxhimin e agjencionit, domethënë shkollës së kompetencës dhe shkollës 11 Mars. 27.000 aplikantë ose kërkesa për legalizim janë bënë komunën e Prizrenit. Jemi në pritje nga Ministria e Planifikimit Hapësinor që të na jep mundësinë. Janë në pritje edhe disa raste që duhet regjistrohen. Parafërsisht janë prologaritura mes 30 dhe 33.000 objekteve në komunën e Prizrenit që duhet investohen këtij procesi. Unë besoj që edhe ligji për trajtimin e objekteve pa leje do të jetë në proces të amandamentimit. I lusë gjithë qytetarët të Prizrenit, edhe ata që jeni këtu, edhe ata që na përcjellin, që të kenë bashkëpunim dhe mirëkuptim. Kurse shumë qytetarë si Resmia e Krasniqe, e cila kërkoi që të ndihmohet qendra Hadër, pastaj Hysni Gashi kërkoi që të zgjidhet fati i stacionit të trenit. E Ymer Hoxha nga Malësia e Re kërkoi të dijë më shumë për fatin e ujësjesit në Malësitë e Re. Azem Betyqi, Hazer Krasniqi e të tjerë janë fokusuar lidhur me rregullimin e rrugëve dhe shtrimin e tyre, kudo që janë ato. Në 1 janar 2015 ne kemi marrë një projekt dhe kufar përgjigje nuk kemi marrë. Pastaj, në mars të 2015, pra projektin tjetër e kemi quajtur dhe përgjigje nuk kemi marrë. Ujtëfishëm nuk ka ky fshat. Shtrohet pyetja në media, në radio, televizione, edhe jepni përgjigje, ju nuk janë ngjarje. O zotëri, çdo vit, çdo muaj kur mbajt çanta dëgjimi publik se to unë kam qenë prezant edhe kam shtuar këtë pyetje. Pasi që Prizreni vërtet e vizitojnë shumë turistë, jo vetëm rreth që bëhet jashtë, pasqyra më e dobët që vjen si që në qytetin e Prizrenit nuk ka çfarë thot vetëm për lojë. Ki tre gjelbër si duhet në parruk. Edhe ata që kanë dyqane, unë nuk po mëj me kuptu pse merë mollën nga dyqani me 5 kulturë që në tretohet. Ne formohet një komision nga komuna edhe media me të vinë dhe me të shofit a ka përfunduar projekti i kanalizimit në shotin Cafar. Absolutisht nuk është marrë parasysh. Një e kemi mreq me 10 kontribut edhe në kame keq patretar. Telet e rrymë që kemi krejt për toke, shtyllët janë rëzu,
janë shtramu. Për të gjitha këto, pastaj drejtori Hasan Hasani ka dhënë sqarime të shtesë, të cilat kishin të bënin me faktin se të gjitha këto projekte do të realizohen sipas dinamikës dhe planifikimeve buxhetore. Ne në Marsi 3, mas qeverisës e LDK-s për 7 vjetë që s'është bërë asgjë, ne kemi bërë shumë punë të cilat mund me na përcjell qytetarët dhe me demantuar çdo kush që fol ndryshe. Sa i përket fshatit Smoq të komunitetit të fshatrave të Velezhës, edhe qytetari, por edhe gjithë qytetarët që janë banor këtij komunitetit, edhe ku përfshihet edhe ca parë si fshat, ne kemi bërë punë të cilat sot janë evidente. Ka një problem me sistemin usjellësit atje, që ka ndodhur një marrëveshje tripaqe me komunitetin e Velezhës, të atij sistemi usjellës për gjitha ato fshatra dhe hidroregionit. Edhe drejtori Bedri Pytyqi ka sqaruar faktin se disa nga dyqanet po i shkelin parimet dhe ligjet e punës duke nxjerrë mallra në trotuare, por ai premtoi se në rastet konkrete do të ndërmerren edhe masat përkatëse nga ana e kësaj drejtorie. Kështu që në atë rrugë asku nuk ka leje për shfrytëzimin e trotuarëve dhe arsiere publike ku nuk ka në 1 metër e gjysmë gjatësi trotuare, do të thotë gjerësi. Prandaj kështu që ne do ta kemi në kontroll këtë rrugë edhe çdo rrugë tjetër të qytetit të Prizrenit dhe ju e bëjë thirrje publike këtu që kurdo që keni shqetësime të tilla të drejtoheni drejtorisë inspektorateve, mua personalisht të themi në telefon çfarë do ku deri në ora 23 natës jeni thirrur për këto shqetësime. E dyta, përmendet mbeturina. Ne s'pare do ta pyesim veten secili kur e pastrojmë oborrin ton, shtëpinë ton, ku i hodhim ato mbeturina. Dhe të tjerët që i marrin për të na pastruar, ku i çojnë ata. Prandaj drejtoria e inspektoratit vetëm këta 2 muaj ka shqiptuar mbi 47.000 dënime. Edhe shumë të pranishëm nuk kanë kursyer lavdratat dhe falendrimet për kryetarin Muja si dhe për disa nga drejtorët si rasti Hasan Hasanit e ndonjë tjetri. E kemi në rrugë 600 metrësh. Ja ka morë parasysh dhe ja ka filluar po projekti për 600 metra, i kanalizimit dhe i rrugës. Në orën e rrugës fazës parë të asfaltimit për 2.800 metra i ka ndryshuar po mjaftohet. Të shpreh kënaqësinë tonë gjithë banorëve dhe falënderimin për kuvendin komunal që më në fund ka filluar që të merren parasysh seriozisht zgjidhja e problemit jetik, problemit deponisë të fshatit Lëndurisë dhe uroj që ky tender që është i shkallur zyrtarisht të kryhet sa më shpejt që është mundur nga aspekti ligjor, të filloj të implementohet në aspektin sa më profesional që është mundur. Ky debat ishte debat që shumë qytetarë parashtruan pyetje të natyrave të ndryshme.